Dani De Biasi do qëndrojë edhe për dy vitet e ardhshme në stolin e kombëtares shqiptare të futbollit. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit ka rikonfirmuar kontratën me italianin, ndonse Shqipëria në drejtimin e tij është ende jashtë garave ndërkombëtare. Ndonse syrdarizimi i kontratave para medias do të bëhet ditën e mërkurë, De Biasi ka deklaruar vazhdimsinë e marrëveshjes. Ai ka deklaruar se dëshironte që në fillim të vazhdonte bashkëpunimin me Kuqezind, me gjithë ofertave që kishte. Ende nuk janë të qarta se cilat janë objektivat e shkruara të kontratës së De Biasit. Bëhet me dije se presidenti Duka ka kërkuar praninë në Europiane 2016, por ky informacion nuk është konfirmuar nga trajneri i kombëtares, duke deklaruar se nuk ka një objektiv të shkruar. Sipas De Biasit, është në dëshirën e të gjithëve për të bashkëpunuar dhe për kualifikim, por sipas tij fjalët në ajër mund të dëmtojnë ekipin. Mësohet se paga e re e De Biasit vjen rreth 700.000 euro ose 10% më shumë se në kontratën e parë.